Qëre, veç këqëre, o dreshi gërgjullat ja hongët. Dhejet sabohit kam pas munis, i ka hongër dreshi që sahoti. Dhejet i natës nuk janë kërkun. I ka hongër dreshi, a e kanë përzi balonën i në shku për Afrika. I të kishin me shku që atë jemi hongër dreshi, e mu bo si që qenë si gërgjullat. Me nesh pa hongër e pa pibre dreshi, hongë ta një thënë merë vjerën e vjerën në Zvicër. Qëto merne, mu zga bëni me morë, se venu në tash e këm pëshim, me pushu, me shetit, mu knosh me shefin, unë tash do të mishu mi shetit. Gërgjullat bre, dresh, jora bi, dollë të i hongë të jora bi. Që, me thëm, që, 12 sahat. Tani meditën, bulja me meditu, medita qëto, medita. Gëzimi, më burra me dita. Ha, dhe bërra. O, Gjolian. Ha. Sa e më sëva. Mish, mos bërtit, mos bërtit. Ha, jo, jo. Spo, nuk po vikas, nuk zogër po foli. Merë gullë e frimë. Kësher, a kina i plo këtë gjoma. O, pasha zë. Ti boj letra në qëtë harç. Lep në bom kërshkoj ma tjenë, mish, mos bërtit. Ha, mos bërtit. Ha, mos bërtit. Ta boj vizën. Ha, dhe bërra. A ma se unë mu, e se ra, në i lotë të përnu. A keni pulle këto, ha? Kukë! Po pa mujte, që shi e bukli? A je mirë? A je mirë? A mujtë? Mirë, shnesh. Në shi që jem. A je mirë? A mujtë? Në. A u lëve? Po pa mirë. E shto të qenë ta. Bashk me ty orë, he. He, he, lumi hëmë. Hajde, ullë. Ullë, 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 që është morën fëmija mas nonës. Po, valo. E, që shëni? Hajni mirë, nona e ata lëfte që krejt. Ajë këna shi të bo. Sa, e këni njëtë me najtë për krejt, a shpe? Ja, po, s'kishke kush mi këqyrë shpe. E, i fshetëm. Se të reklamuin këto. A? Na reklamuin këj shi jam e zbërtet shumë. Në zbërtet shumë, se na reklamuin këj shi jam. Në po në reklamuin këj shi jam, e një po dalë jashtë, që në reklamuin këj shi jam. Ca, me sponsorër në një këtu me reklama? Ja, ja... Në cëllin televizor në reklamujnë? Ja, ja, dëmë. Në kush po në reklama, kështu po në reklamujnë, me bo për tjerë këtu në Zvicër, nuk do të me bo shumë për tjerë, po me të vogël me full. A, me ma të për anë, të ashtë full me të. A i një një këtë kemë? Mirë, jemë. A i një këtë shnesh? Krejt mirë ka dorë zëtët. Po, mirë janë vatë. A i është këtë rahat mirë? Krejt, po, qëtu ofer i kam në hymje, më banes janë. Anë. Qëtë një katë ma fërsh. Nonë që shijete? Mirë të qikë, mirë valohi, krejt raha. Bete, boba. Nëmë valohi. A kjetë të tu që shë janë? Valohi, nëmë, se lomë, kanë që. Më zbë shefi këta zvisëran, mirë, krejt, shefi, mirë, shefi. No, no, apo shtrejesht pas e ka munuar e plani, no, apo shtrejesht? Jo, pas e ka munuar e plani. Ha? Nuk ka, ja, ja. Tha po m'vjen me vjellë. Se, se gjon. Mu dok se tha po m'vjen me vjellë. Tua mu me sop, t'kallëzova dhe në telefon në mjetë me ezer, e po vjellë dhe po thot po kam marra me ndë. Shtrejme. Po, shabohi, bobe, ke jo shtazona. Po si pas shaj arë që per rëtugi, mi shka ka këtu. Gjëlem, qëre gjëlem, shta pantullat ti që mi pa të pru, virës, i kum vishë, stash se këtu në Zvicër më zdvi bashë, si në katon që shumë. E shpule, se shpule për të rritë. Ja, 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 mirë jëmë me barkë, nuk në karë shpule, dirë që në dirë. Të në rakë, për qësa unë e këshyrë, unë e këshyrë. Falë, falë, baba, rëni jo shlirë, jore. Mu, mu, gjëlema, mu. E që kemë? Vas mërdresh. A nuk po në këtë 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 në këtë. Majnë e papa, majnë e mutër, komin, komin, ma falë. Ane, në këtë në këtë. A pi reklama vetën, ja? Ja të reklamojnë këto. Se, reklamu këshë, a ju morë, o gjëlem, kalë drojnë aty në Zvistranë, unë nuk ju morë këtë sfilat mëde. Valdrinë sa hetë e kësi me shku aty, ju morë me najtë u gjoli. Ani, mirë, se kjo apë, ma të vogël, babë, të është ma të vogël. Ani, që kje bëni në sejnë? Po, ma, shush. E, kini bli, e, 700 franga që të isha, më s'ketëm rajtë. Ju ma, shi kjo që, e, zëtë gjënësën, a jështë gjënësën, unë e kina bli. Ku shpja u kone, unë në zitë rëndë, bëto. A i shpiti u. Ku morin vesh ata, shqip,
Çka foli unë? O më zgërtit se adin qysh, o bobe, këtu i thynë me reklamu këshi, a i bjen që ne i pengën këshni, këshit. Këtu është ndalume në Zvicër, mas dhe sa hoti, nuk bën me bozhurëm se i traumatizën. Këta nuk jenë si në kësë, këta kujtojnë që i kërsit i ljumë, këta o bo. Në në marrë, a zëtët, me bëmë një mushtë aja të thirë policinë gjësë në Zvicër. Shtendrëve, të ashtë, që po fëllë si Martini? Po shtu habitla, a po den, ti thirë policin. Po ma, kështu. Po ti thirë policin. A po? Po. Pas një baneshën e mirë këtu gjëllem, të mu dhe bëllë, suba bëllë. Po, që tu a jënë tula, a jënë tupeta. Na, në tapeta. Tapeta. Tapeta, tupetat. Bob, mi, gëzim, po gëzim. So, s'kë të e sërqirot venin këtë pëse u vënut? A, vetë Bobën, kredin. Bob se u vënut, se unë adin dhejtë sa hoti të qëva me gëzim, e thash hon po vjen Boba e nona e, o ti nuk e din hopi hopi në smazike. Shta shka zhej që ka jam e ty e përshkaj në vënut? Që, a përshka, mos bërtit, bre Bob, mos bërtit. Mës dikat, be apinim. E, u vënut, shkoku që kjo far kudra jam e. Shka e më ndjot. Pa lovi Bob që kështu trogën ja hupe që përë dhe veç mëjsh më ja hupe dhe erën, në të shtënë se. Pa e në gafë. Pa. Nuk ka me kë. E u non, he pushk. Shka e bon. E, nga që kështu thonë që ga e me se në së kaptoj. Se u dha slivrit me të rashkot. Nga. U vanum që shkështu thonë që ke far kodra të kishë mushk. Dy tre konta me speca tërshi, së gjuk. Sen pes kish pas lon kungi, kur i kum pope një dy kungi, një i kalp. Jarke, ira, qysh jarke, et na zunën aty policia, aty e ka përqy. Fragmant të shajze, ki qëtë sen i kini morën balën, boba? Valla, fragmant të shajze, po t'kall dhe drejtë edhe lek mi ka mash, u bon atyja. Ngështë të shajze. Qëre? Na erdhën aty duka njerët, a policia, a shaj thunë, na i zunën u dhe në ty. Na than, nuk mëni me pakartu këtë pari, kur që shist, ma qelen, kufirin, keq, shka pas, atë. Ty më mërën, e mi qitin konë bëllu, këtë merë mërzi, se mund nuk ka bon vaki, kush më këthy mongin të masë, edhe për pora, kur komponu traktorës, këtë gjolli e din, eh, me tesha, me kësi, e tja në gjesë, për të gjykë, si kapja që i ta pullat në tuk, tash, kuna beqet, mongin, tu, reklamu dhe në polici, kukua, shas patam të shajzë. Edhe të thash, përës më zga cyt heqë. Fernand të shajzë, o gjëllien. U pasha zotë në reklamu. Jam ty, aha, me një pik, be me shto reklamu. Kumete, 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 tani qka u bo me turshi janë atë? Sa kanë sekundin e dhe. A e kanë në sekunda, ku tromë, reklamu në këta. Vashta, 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 kumete. Kështi kaldu shëqëstone. Qërë në gomë ka buklë? Bulja. Për dhe, që po kesh, unë e këm zaval, kjo kesh. E, të merdhen aty, mi a morën kej, edhe shkun i therën pak, ju do ka ti shkun, mi morën edhe 4, kësi për fërcu, se për këthëjus, 4 pëllet, në kapër aty ku të këtë gjithë të na, që ku më dojë për porët. Kush kime ordhat vetën se të vesim. Ma lypen thanë të kush kime ordhat shtu gjolli, që shuko e amin thash gëzim. Amin të nate për nëjë? Ju, që kema ty kush njerë, që fisit huj. Edhe erdhë kë, kur erdhë këti, thanë dësh me pagu dinim 700 pronga. Edhe ma pëshurën komplet diriqetin ma qitën në kondë bërlogit, edhe kuj i dha. A i shderë në i farë tërshi e bile kure? O, që e tigla me speca, po t'kallëzë i drejtë, ku tu e qilë, ata qëndë dhe kur o derdhë, shkoj kevo, da vu, ta mërmenja unë me pëshurë, kje kudra jenë. Me zvetë.